Ju njoftoj që kandidati nominuar për kryeministër nuk ka kufizim kohor për të paraqitur ekspozen e tij. Faleminderit shumë, i nderuar nën kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar media, musafir, të nderuar qytetar të Republikës Kosovës që po ndiqni nga shtëpitë juaja këtë seancë për votimin e qeverisë së re. Gjatë këtyre 3 muajve, ne kemi ndarë fatin e gjithë botës në përballje me pandeminë e shkaktuar nga COVID-19. Prandaj dëshiroj të filloj fjalën time me një falënderim të veçantë për stafin mjekësor, për angazhimin e jashtëzakonshëm në përballje me këtë pandemi vdekjeprurse. Dëshiroj me këtë rast të falenderoj zyrtarët policor, zyrtarët e nivelit qendror dhe komunal, bizneset private, ndërmarrjet publike dhe shumë të tjerë që kanë bërë të pamundurën që sistemi ynë shoqëror të mbetet në këmbë dhe i patrembur. Me këtë rast, u shpreh ngushëllime familjeve të viktimave të kësaj pandemie dhe lutem që të prekurit të shërohen sa më parë. Ishin këto kohë vështira dhe duket se do të zgjasin që po testojnë qëndrueshmërinë tonë institucionale, por edhe moralin kolektiv për të përballur me një fatkeqësi natyrore të përmasave globale. Të nderuar deputet, më lejoni në fillim të shpreh respektin për besimin e dhënë nga partitë e këtij koalicioni për të formuar qeverinë e Republikës së Kosovës. Ky besim ishte një akt i guximshëm i vedijes së lartë politike, prandaj ndjej përgjegjësi ndaj deputetëve të këtij koalicioni dhe ndaj gjithë juve si përfaqësues të popullit të Kosovës. Në veçanti, ndjej përgjegjësi ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ndaj Kushtetutës së Kosovës për detyrat urgjente që na presin. Kosova sot ende përballet me armikun e padukshëm, i cili po vazhdon të prek familjet tona dhe në veçanti ata që janë më të brisht për nga shëndeti, si prindrit dhe të moshuarit tanë, por dhe të rit me shëndet më të ndjeshëm. Por për te shëndetit, ky virus ka prekur ekonominë tonë dhe po i dobëson fuqitë tona për të përballur me të. Këto ditë i gjithë sistemi jonë shëndetësor, por edhe ekonomik e shoqëror, është vënë në provë. Është vënë provë edhe besimi që kemi në vlerat tona si solidariteti, sakrifica e dashuria për njëri tjetrin. Por e them me krenari se pavarësisht se jemi një shtet i ri me resurse të kufizuara institucionale dhe ekonomike, si shoqëri kemi treguar forcë për të reaguar me fisnikëri në shërbim të atyre që ka nevojë, duke ndjekur në mënyrë shembullore postulatin e Nën Terezës se jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Prandaj shembulli i mjekëve, i infermierëve, i stafit teknik të qendrave mjekësore, atyre që kujdesen për higjienën ato struktura, i shoferëve të ambulancave, i farmacistëve dhe të tjerëve që janë pjesë e zinxhirit me përballje me Covid, është mësimi për ne si klasë politike. Ne që kemi mbisuar peshën e votës qytetare, jemi të obliguar të qëndrojmë krah njëri tjetrit, jo për të promovuar interesa politike, por për të dhënë demokracisë tonë një çlirim të ri. Të nderuar deputet, të nderuar qytetar, kur kemi pranuar këtë sfidë jo të lehtë, por të pa alternativë, për të marrë drejtimin e qeverisë së Republikës Kosovës, jemi nisur nga nevoja për të mbrojtur lirinë qytetare, rendin tonë demokratik dhe lirinë e të shprehurit pa qenë i ligjhuar. Jemi nisur nga interesi shoqëror se demokracia jonë duhet të avancojë drejt demokracive perëndimore e jo në drejtime të tjera. Jemi nisur nga nevoja që kanë qytetarët e Kosovës për normalitet e siguri në jetën e tyre, e jo për konfrontime ndër-institucionale. Jemi nisur nga bindja jonë se nevojitet gjithë përfshirje, barazi, drejtësi e solidaritet, e jo përjashtim e stigmatizim. Jemi nisur nga interesi shoqëror dhe shtetëror që ka Kosova për të ruajtur miqësitë e ndërtuara me dekada,
pa cilat vështirë të mendohet qëndrueshmëria, zhvillimi dhe avancimi i shtetit tonë drejt demokracive perëndimore dhe integrimit euro-atlantik. Jemi nisur vetëm nga interesi shoqëror, nga asgjë tjetër, kur kemi vendosur të dalim përpara jush për të marrë besimin dhe legitimitetin për të shërbyer demokracisë tonë. Sepse ne jemi një kom që i duhet një qeveri që i shërben, e jo anasjelltas, një qeveri që i duhet një kom për të eksperimentuar. Të nderuar deputet, qeveria e re nuk do të ketë asnjë fuqi tjetër përveç asaj që bërën nga kushtetuta, prej cilës frymëzohet dhe merret legalitet në veprimet e saj. Jam i bindur se çdo vazhdim i përpjekjeve dhe veprime me sfond populist e ideologjik, siç e kemi parë në këta muaj, do të dëmtonte konsenzusin shoqëror të vendosur me vullnet demokratik me 17 shkurt 2008. Për rikujtimin e të gjithëve, konsensusi i 17 shkurtit ka të bëjë me përhershmërinë e Republikës tonë, që nuk guxon ta cenoj askush në asnjë rrethon. Nuk guxojnë ta cenojnë as ata që thirrën pa bazë në vullnetin popullor, apo të tjerë që deformojnë përfaqësimin e institucioneve që ata prezantojnë dhe përfaqësojnë. Mbi platformën e 17 shkurtit, e frymëzuar nga arkitekti i Republikës tonë, presidenti Rugova, e njohur nga sakrifica grave e burrave që kanë rënë në luftën për liri, e martirizimi i fëmijëve e pleqve, kjo qeveri do të mbrojë dhe promovojë sovranitetin dhe integritetin e vendit si një tërësi e pandashme dhe pa tjetërsueshme. Por, po ashtu, kjo qeveri do të jetë promovuese e nevojës për rinovimin e vendosmërisë, guximit dhe forcës tonë si shoqëri, sepse ne jemi besim plot se përbëm një kom që mund ndërtoj një shtet fuqishëm, demokratik, të denjë për qenë pjesë e familjes euro-atlantike. Ne duhet të avancojmë raportet në mes të komuniteteve që përbëjnë këtë shoqëri. Ne duhet kujdesemi për pjesëtarët e komuniteteve derisa ata të jenë plotësisht integruar në shoqëri, në punësim, në institucione dhe në çdo fushë tjetër të jetës. Ne duhet të promovojmë mundësitë barabarta, sepse nuk do të ketë lumturi shoqërore nëse nuk trajtohen me respekt dhe njësoj të gjithë, pavarësisht dallimeve. Të gjithë së bashku përbëjmë jo vetëm mozaikun e këtij kombi, por mbi të gjitha forcën e shtetit të Kosovës. Mbi këto postulate, të nderuar deputet, ne do të bazojmë qeverisjen tonë dhe nuk do të lëvizim nga to me asnjë kusht. Prandaj, të nderuar deputet, nisur nga situata me cilën po përballemi dhe nga këto orientime tona programore, qeveria do të ketë dy prioritete të menjëhershme, që janë lufta kundër pandemisë, COVID-19, dhe rimëkëmbja ekonomike pas kësaj pandemie. Krahas këtyre prioriteteve, qeveria do të ketë edhe disa prioritete të tjera në kuadër të programit qeverisës 2020-2023, që janë forcimi i shtetit, integritetit dhe sovranitetit të tij, avancimin e demokracisë, luftimin e dukurive negative, veç mas krimit dhe korrupsionit, në dy zhvillimin ekonomik bazuar në ekonominë e tregut, rritje të punësimit dhe investimeve, fuqizim të aftësisë konkurruese, të bizneseve dhe prodhimit vendor, marrjen e përgjegjësive kushtetuese për të çuar përpara procesin e dialogut, në bashkëpunim me BE dhe SBA, duke mos lejuar ndryshim të kufive dhe shkëmbim të territorit, avancimin e procesit të integrimit evropian përmes zbatimit të mesas si dhe procesit të integrimeve euroatlantike, zbatimit plot të agjendës së reformave evropiane, krijimin e atmosferës së bashkëpunimit pozit-opozit për çështjet vitale të interesit të vendit dhe vendimarrjen konsultim gjerë dhe gjithëpërfshirëse, sidomos në procesin e dialogut, dhe respektimin e marrëveshjeve ndërkombëtare të miratuara në Kuvendin e Kosovës, ashtu sikur që do të kërkojmë që edhe palët tjera të respektojnë këto marrëveshje. Sa i përket prioritetit të parë, që është luftimi i pandemisë COVID-19, do të vazhdojmë të mbajmë të mobilizuar sistemin tonë shëndetësor dhe infrastrukturën mbështetëse për të parandaluar përhapjen e virusit dhe trajtuar rastet e prekura. COVID-19 nuk pritet se do të sillet ndryshe krahasuar me ndonjë epidemi tjetër që njohim,
Ne tashmë dim se kemi arritur kulmin e kësaj pandemie, me situatën nën kontroll, ne duhet të vëmë zbatim një strategji afatmesme për të përgatitur sistemin tonë shëndetësor në rastin e valet të dytë të pandemisë, dhe kjo qasje është e nevojshme pasi masat e izolimit dhe distancimit fizik nuk mund të vazhdojnë të mbesin armët tona të vetme në luftën kundër virusit. Prandaj për të kthyer gradualisht në jetën tonë të zakonshme, duhet krijohet një infrastrukturë mobile, monitorimi dhe reagimi ndaj COVID-19 dhe ndoshta në të ardhmen edhe ndaj epidemive të tjera. Kjo infrastrukturë duhet ketë këto karakteristika. E para, të ketë kapacitete për të kryer numër shumë të madh testesh, si virologjike, ashtu edhe serologjike, në popullatën e përgjithshme simptomatike dhe asimptomatike, me procedura të shpejta që aktivizohen në rast se sinjali se epidemia mund të shpërthejë. Prandaj për këtë qëllim, duhet bëhet decentralizimi i kapaciteteve testuese në spitale rajonale, në kujdesin parësor dhe në institucione private shëndetësore, duke marrë në konsiderat edhe vendosjen e shtandeve të vettestimit në publik, me cilat do të ulej presionin ndaj sistemit tonë shëndetësor. Kjo qasje mundson që lehtë dhe shpejt të bëhen testime për grupet e rrezikuara, për personat që kujdesen për pacientë me sëmundje kronike dhe për personat asimptomatik ose ata që janë në kontakt të afërt me rastet e konfirmuara. Në 2, të krijohet një strukturë qendrore mbikëqyrjes për analizën e dhënave në kohë reale dhe prezantimin e tyre zyrës së kryeministrit dhe ministrit të shëndetësisë në baza të rregullta dhe pastaj nga qeveria të kuvendi, organizatat shëndetësore, ndërkombëtare dhe publiku. Në 3, të forcohen kapacitetet regionale të mbikëqyrjes epidemiologjike përmes qendrave të monitorimit periferik, me shpërndarje në të gjithë territorin, duke përfshirë zhvillimin e sistemit të inteligjencës epidemike, që zbulojnë herët çdo shenjë të shpërthimit të epidemive. Në këtë drejtim, duhet konsideruar zbatimin e aplikacioneve telefonike që paralajmërojnë qytetarët për rrezikun nga kontakti me një person pozitiv me COVID-19, mas kjo e këshilluar nga udhëzuesi i Komisionit Evropian. Në 4, të forcohet rrjedhëzimi i strukturave operative dhe profesionistëve që përbëjnë linjen e parë të kontaktit dhe takimit dhe të mbrojtjes me COVID-19, duke promovuar integrimin e rrjetit të institucioneve shëndetësore që merren me sëmundje infektive me ato të mjekësisë primare dhe sekondare. Në 5, të sigurohet mandati ligjor për të ndërmarrë masa fleksibile në kohën e duhur në përgjigje të shenjave të kthimit të virusit, duke përfshirë format e izolimit shoqëror, menaxhimi të infektuarve dhe kontakteve dhe forcimin e strukturave specifike të kujdesit shëndetësor. Edhe në 6 të ndërtohet një strategji e komunikimit publik së bashku me mediat për të shmangur edhe dëmet nga alarmimi e egzageruar, por edhe dëmet që vijnë nga nënvlerësimi i rrezikut. Këto të nderuar deputet janë 6 masat e planit për përballje afatgjate me këtë pandemi. Një projekt i tillë ambicioz i monitorimit dhe reagimit të shpejtë ndaj rrezikut të kthimit të infeksionit, i bazuar në dhëna dhe analiza korale, paraqet një investim të konsiderueshëm të personelit dhe infrastrukturës shëndetësore. Një projekt i tillë kërkon përcaktim të hollësishëm të kornizës rregullative, brenda të cilës kjo strukturë do të funksionojë në harmoni dhe sinergji me subjektet të përkatëse politike, administrative, shëndetësore dhe shkencore, në të dy nivelet, qendror dhe lokal. Sa i përket prioritetit të dy që është rimëkëmbja ekonomike, të nderuar deputet, qeveria e re do të ketë një program të veçantë për rimëkëmbje ekonomike, pasi përveç ndikimin në shëndetin publik dhe në jetën e qytetarëve, COVID-19 do të shkaktojë një shok ekonomik, duke ndikuar negativisht në prodhim, në punësim, në të ardhura dhe në eksporte, dhe kjo vetëm si një valë e parë. Ndikimin e plot ne do ta ndjejmë në pjesën e dytë të këtij viti dhe me 2021 kur shfaqen efektet multiplikuese përmes rënies së investimeve dhe remitancave. Masat për rimëkëmbje ekonomike do të bazohen në një analizë ndikimit ekonomik të COVID-19. Këto masa do të përmbledhen kuadrat të programit për rimëkëmbje ekonomike pas pandemisë COVID-19, i cili program do të mobilizojë së paku 1.2 miliard euro gjatë vitit 2020 dhe 2021, që do të futen në ekonomi. Me njerë do të themelohet fondi për rimëkëmbje ekonomike, ku do të grumbullohen mjetet për rimëkëmbje ekonomike.
Ndikimi ekonomik I kësaj pandemie mund të jetë I pa precedent, sepse në të njëjtën kohë kemi kolapsim të ofertës agregate dhe reduktim signifikant të kërkesës agregate, pasi shumë firma janë mbyllur me vendime administrative apo si rezultat I shkëputjes së zinxhirit ofertues dhe prodhues, si dhe kufizimit të lëvizjes së njerëzve dhe të punëtorëve. Prandaj do të ndërmerren masa që të normalizohet funksionimi I bizneseve, por duke respektuar udhëzimet shëndetësore që të parandalohet përhapja e virusit. Krahas kësaj, do të ofrohet mbështetje menjëhershme financiare për biznese për të përballuar kostot e mbijetesës gjatë kësaj periudhe. Ndërkaq masat afatgjate do të sigurojnë rrëmëkëmbje ekonomike në pjesën 2 të këtij viti dhe me 2021. Ne vlerësojmë se duke I mobilizuar gjitha burimet e financimit për biznese dhe duke I kanalizuar aty ku ka nevojë dhe ku efekti është maksimal, do të krijojmë një momentum të ri ekonomik, që do të vendos ekonominë e Kosovës në një trajektore më të lartë të rritjes afatgjate, me punësi më të lartë dhe më cilësor. Këto masa për rrëmëkëmbje ekonomike do të realizohen në bashkëpunim të gjerë me asociacionet e biznesit, si në dizajnimin e masave, ashtu në zbatimin e tyre, duke marrë parasysh specifikat e sektorëve, me komunat në veçanti në fushën e bujqësisë për t'i prekur regionet që janë më të ndikuara, me bankën qendrore për të siguruar qëndrueshmërinë e sektorit financiar, për të rritur potencialin kreditor dhe për të diversifikuar riskun nga kreditdhënia, me institucione ndërkombëtare si FMN, Bankë Botërore, Komisioni Evropian, si dhe organizatat e tjera që operojnë në Kosovë, siç është UNDP, USAID, GIZ dhe të tjera, për të krijuar sinergjinë e nevojshme në mënyrë që të mobilizohen sa më parë gjitha fondet. Me zyrën e Bashkimit Evropian Kosovë, me shoqërinë civile dhe media si partner të rëndësishëm në ofrimin e ekspertizës së nevojshme dhe informimin e qytetarëve. Të nderuar deputet, programi për rrëmëkëmbje ekonomike do të përfshi në një lehtësimin e qasjes në kredi për ndërmarrjet private për të financuar projekte investive dhe vazhdimin e operimit. Në 2, lehtësimin e barrës tatimore për biznese për të përmirësuar likuiditetin e tyre afatshkurtër, përmes shtyrjes së pagesës së tatimeve, përmes mbulimit e 5% të kontributit pensional që biznesi paguon për punëtor, përmes pushimeve tatimore, përmes lirimeve për parapagimin e obligimeve tatimore dhe një sër masash të tjera. Në 3, masat janë masat për mbështetjen e punësimit, siç janë subvencionimi I pagës për punëtorë në biznese që preken nga pandemia, subvencionimi I pagës për punëtorë të ri që bizneset marrin në punë dhe për krahje profesionale për bizneset për të përshtatur, për të funksionuar në kushtet e pandemisë, siç është të zonë puna nga shtëpia, puna online, transformimi digital dhe çështjet e tjera. Masa e 4 është në bujqësi, ku parashikojmë 2 fishim të buxhetit për bujqësi, bazuar në programin për zhvillim bujqësor, rritje të qëndrueshme dhe të ndjeshme të subvencionimit për hektar dhe për kokë të aktive, mbështetje për shitje të produkteve bujqësore, zhvillimin e tregjeve lokale, subvencionim të normave të interesit për kreditë bujqësore e kështu me radhë. Masa e 5 është për stimulim të kërkesës agregate. Këtu planifikojmë kthimin e 1% të mjeteve të kursyera të trusit pensional për kontribut paguesit, bazuar në nevojat e tyre, e cila mundësi mund të shfrytëzohet për një periudhë 3 mujore, të cilën shteti e mbulon brenda disa viteve. Edhe tjetra, mbështetje për zgjatjen e grejs periudhës për blerjet banesave dhe shtëpive bazuar në kriteret të ardhurave që do të nxit funksionimin e sektorit të ndërtimtarisë. Masa 6 lidhet me ndërmarrjet publike, ku kemi para pa mbështetje tyre për të mbuluar kostot minimale të operimit dhe mbështetje për të financuar projekte afatgjata në infrastrukturë, në ujëra të zezë, në furnizim e ujë edhe në sektorë të tjerë. Masa 7 është rishikimi I buxhetit, I cili do të vijë më njëherë këtu në Kuvend. Në këtë rishikim do të identifikojmë hendekun tatimor, do të identifikojmë kursimet e nevojshme për të çuar rrëmëkëmbje ekonomike, do të bëjmë rishpërndarjen e shpenzimeve sipas prioriteteve, do të pezullojmë përkohësisht për 3 vite rregullën e deficitit buxhetor për 2%, edhe do të rrisim kufirin e borxhit publik nga 40 në 50% të bruto produktit të brendshëm.
Në 8 janë masat mbështetëse për ekonominë nga sektori financiar, ku do të punojnë ngushtë me Bankën Qendrore për të mbështetur gjitha këto politika. Dhe masa e 9 është mobilizimi i fondeve prej 1.2 miliard euro për mbështetje ekonomike për 2020 dhe 2021. Ku hyn rreth 180 milion euro kursime nga buxheti, me rastin e rishikimit të buxhetit, kredia nga Fondi Monetar prej 51.6 milion euro, rreth 100 milion euro nga Komisioni Evropian, janë rreth 120 milion nga Banka Botërore, rreth 60 milion nga privatizimi, rreth 100 milion nga emitimi i letrave me vlerë, 300 milion kredi ndërkombëtare për financim të projekte, kryesisht ndërmarrjet publike. Kemi parapar rreth 100 milion euro garancione kreditore për projekte investive prodhuese në sektorin privat, bazuar në kriteri ligjore, dhe rreth 170 milion euro kthime të kursimeve pensionale për kontribut paguesit. Të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, në ndërkohë që merremi me pasojat e pandemisë dhe rimekëmjen ekonomike, do të zbatoj një program qeverisës që siguron forcim të shtetit dhe zhvillim ekonomik afatgjat, arsim dhe shëndetësi cilësore, mbrojtje dhe siguri. E para pra është qeverisja, reforma institucionale dhe kohezioni shoqëror që duhet ndërtojmë. Qeveria re përmes ligjit për qeverinë dhe ligjeve përcjellëse do të ndërtojë një administratë optimale, do të eliminohen strukturat e panevojshme përmes rishikimit funksional të institucioneve, agjencive dhe organeve të tjera. Qeveria re garanton se menaxhimi i agjencive dhe ndërmarrjeve publike do të përzidhet, pra menaxhimenti i këtyre agjencive dhe ndërmarrjeve do të përzidhet me përfshirjen e partnerëve ndërkombëtar. Do të punohet ngushtë me komunat në koordinimin e reformës institucionale dhe legislative, në veçanti në përgatitjen e buxhetit vjetor, planeve investive, subvencione në bujqësi dhe masat e tjera për rimekëmbje ekonomike. Qeveria e re do të angazhohet për partneritet substancial me shoqërinë civile, mediat dhe palët e tjera me interes. Theks i veçantë do të vihet në avancimin e lirisë së shprehjes dhe lirisë së medjeve, duke ofruar qasje dhe mbrojtje institucionale ligjore për mediat. Në kuadër të kompetencave kushtetuese dhe ligjore, qeveria do të ketë prioritet luftimin e korrupsionit, përfshirë mbështetjen e institucioneve kompetente kundër kësaj dukurie negative. Do të ndërmerret iniciativa për ndryshimin e legjislacionit të zgjedhjeve për të avancuar standardet dhe përmirësuar administrimin e procesit të zgjedhor. Qeveria do të jetë e përkushtuar në respektimin e drejtave civile, politike, ekonomike dhe sociale pa dallim, me fokus në fuqizimin e rolit e femrave në vendimarrje, të drejtës së pronës dhe avancimin e saj ekonomik dhe arsimor. Qeveria do të angazhohet në zbardhjen e rasteve të personave të zhdukur në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Do të intensifikohet puna e institucioneve kompetente, sigurimin e informatave për lokacionet e reja, apo për mbylljen e rasteve të hapura, si dhe trajtimi sa më parë i mbetjeve mortore. Qeveria do të trajtojë me prioritet viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës. Në fushën e rendit dhe ligjit, qeveria do të angazhohet që të rrisë besueshmërinë e qytetarëve në institucionet e vendit. Qeveria do të angazhohet për një sistem të drejtësisë mbi parimet kushtetuese, duke respektuar parimin e ndarjes së pushteteve dhe kontrollin e balancat në mes të tyre, që sigurojnë një gjyqësor të pavarur, të drejtë dhe të paanshëm, që respekton hierarkinë e normave juridike. Qeveria jon do të transformojë sistemin e drejtësisë dhe të sigurisë, përfshirë këtu edhe zbatimin e vettingut në përputhje me standardet evropiane dhe në bashkëpunim me BE dhe SHBA. Për qeverinë e re, fuqizimi i policisë e Kosovës përmes rritjes së buxhetit, kapaciteteve njerëzore dhe investimeve kapitale do të jetë prioritet. Policisë do të krijojmë kushtet e dinjitetshëm për punë, përfshirë sigurimin e shëndetit dhe të jetës. Do të fillojmë përgatitjet për shërbimin obligativ ushtarak në përputhje me praktike dhe standarde më të mira të vendeve anëtarë të NATO-s, sepse jemi të bindur se kjo do të ndihmojë FSK-s të përmbush detyrat në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Për qeverinë e re, familja është shtylla e shtetit dhe shoqërisë, në harmoni me mundësitë buxhetore
do të mbështesin familjet, sidomos ato të reja, për të përballuar jetën më lehtë, duke siguruar banimin përmes subvencionimit të normave të interesit dhe zgjatjen e pagesave të kredive, pastaj aplikimi i pushimit prindëror për të dhënë më shumë mundësi gruas për pjesëmarrjen në tregun e punës. Shteti i mirëqenies dhe solidaritetit shoqëror, i ngritur mbi parimet e dialogut dhe tregut lirë, do të jetë bazë për ndërtimin dhe zbatimin e politikave sociale, të cilat sigurojnë mbulueshmëri të plotë të qytetarëve. Qeveria e re parasheh krijimin e bazës ligjore për Fondin për Mbrojtje Sociale, i cili do të garantojë pensionin kontributiv, invalidor dhe familjar, pastaj shtesat për fëmijë, mbrojtjen nga papunësia, përkrahje për personat me nevoja të veçanta, si dhe trajtim të veçantë të larguarve nga puna gjatë viteve të 90-ta. Punësimi personave të papunë dhe grupeve të marginalizuara do të përkrahet me masa specifike. Do të ndërmerret një reformë në marrëdhënien e punës në përputhje me legislacionin e vendeve të BE-s, që mundson sigurinë në punësim dhe respektim të orarit të punës prej 40 orë pune në javë. Tek buxheti, të gjithë jemi të vetëdijshëm se pandemia ka ndryshuar gjitha parashikimet buxhetore. Prandaj urgjentisht do të bëjmë rishikimin e buxhetit për këtë vit, ku do të sigurojmë që një pjesë e mirë e këtyre mjeteve nga kursimet të shkojë për rimëkëmbje ekonomike. Tek ekonomia, zhvillimi ekonomik dhe bujqësia, qeveria e re do të promovojë konkurrencën e lirë, jo përmes një procesi revolucionar, por duke promovuar masa ligjore e administrative që promovojnë konkurrencën si mjetin themelor të zhvillimit dhe prosperitetit. Në këtë drejtim, Kosova e ka të domosdoshme përgatitjen e një orientimi të qartë strategjik afatgjatë zhvillimit, ku vendosen prioritetet dhe kornizat e politikave ekonomike, fiskale, buxhetore dhe të borxhit publik që të i kalojnë një mandat qeverisës. Në të gjitha politikat dhe masat për nxitje të zhvillimit ekonomik, do të garantojmë transparencë të plotë në zbatimin e tyre, në mënyrë që të mos dëfërmohet tregu i lirë. Qeveria e re, nëpërmjet bashkimit të ATK-s dhe doganave si në një agjenci të vetme, do të kalojë gradualisht mbledhjen e TVSH-s nga kufiri brenda territorit të vendit. Ne duam të japim frym sektorit privat. Sot barrierat kryesore të bërit biznes janë tregu i vogël, konkurrenca jo lojale, raportet tregtar prodhues, kostoja e financimit, ngarkesat administrative, sistemi gjyqësor jo efikas dhe mungesa e stabilitetit politik në vend. Nëpërmjet politikave ekonomike që rrisin fuqinë blerëse, zgjerojnë tregun dhe ndërtojnë një sistem gjyqësor modern, sektori privat do të shndrohet në promotor të rritjes ekonomike të vendit. Po kështu, do të fuqizojmë prokurimin elektronik, do të rritet transparenca në gjitha tenderimet publike. Qeveria e re do të fuqizojë fondin për garantimin e kredive, duke ulur nevojën për kolateral për biznese, që çon në rritje të kreditimit për biznese. Ne synojmë të themelojmë fondin për investime për të mbështetur idetë inovative dhe punësimin. Duke marrë parasysh potencialin që ka bujqësia për rritjen e prodhimit dhe punësimit, fuqisë punëtore në zinxhirin prodhues, përpunues dhe shërbys, qeveria e re do të mbështesë prodhimtarinë primare, si dhe rrugëtien për punimin dhe tregtimin e produkteve bujqësore. Shpërndarja e granteve në bujqësi dhe subvencioneve do të riorganizohet bazuar në kriteret të qarta dhe në transparencë të plotë, do të investohet në ndjeshëm sistemin e ujitjes së tokave bujqësore, duke lehtësuar edhe qasjen fonde për bujq. Në fushën e ambientit dhe të energjetikës, prioriteti i veçantë i qeverisë tonë do të jetë ruajtja e pyjeve dhe burimeve ujore. Prandaj do të rishikohet legislacioni për kac, Ska problem. Po vazhdoj atëherë, kërkoj mirëkuptimin e juaj. Do të intensifikohet puna në projektet për trajtimin e ujrave të zeza, do të investohet në menaxhimin e mbeturinave në mënyrë që të mos kemi deponi të hapura që rrezikojnë jetën e qytetarëve. Për qeverinë e re, pavarësia energjetike është çështje e sigurisë kombëtare dhe qëndrueshmërisë ekonomike. Në këtë drejtim, do të punojmë në dekomisionimin e Kosovës A, revitalizimin e Kosovës B dhe ndërtimin e kapasiteteve të reja energjetike me çmime të përballueshme për qytetarët e
vendit. Do të angazhohemi që sistemi energjetik i Kosovës të funksionojë integruar në gjithë vendin, përputhje me legislacionin e Republikës Kosovës dhe marrëveshjet e arritura. Orientimi jonë strategjik është ndërtimi i një sistemi energjetik që është komplementar me atë të Shqipërisë. Do të angazhohemi në investimet në energji të ripërtërishme dhe do të punojmë në projektin për qasjen në gazsjellsin TAP. Do të punohet në zgjerimin e rrjetet të ngrohjes qendrore dhe ndërtimin e kapaciteteve të reja në disa qendra. Kjo do të ofrojë kushte më të mira jetese për banorë në qendrat kryesore urbane dhe do të kontribuojë në uljen e kërkesës për energji elektrike. Do të hartojë një program nacional për furnizim me ujë të pishëm, me prioritet në komunat ku furnizimi me ujë është i pamjaftueshëm, por me synim që brenda mandatit qeverisës i gjithë vendit të furnizohet me ujë të pishëm. Në fushën e kulturë dhe sportit, në përputhje me mundësitë buxhetore, do të fillojmë investimet për ndërtimin e kapaciteteve infrastrukturore të kulturës. Zhvillimi i kulturës do të marrë parasysh parimet evropiane që synojnë rujtjen dhe kultivimin e trashëgimisë të përbashkët kulturore. Agenda kulturore do të bazohet në respektimin e diversitetit kulturor dhe shfrytëzimin e këtij sektori në thellimin e raporteve ndërkombëtare. Sporti do të jetë prioritet jo vetëm si formë promovime të imazhit të vendit jashtë, por edhe si veprimtari nga cila burojnë kaq shumë talente në Kosovë. Në këtë drejtim do të fillojmë investimin në ndërtimin e stadiumeve dhe infrastrukturës tjetër sportive sipas standardeve ndërkombëtare në rajonet e Kosovës. Në fushën e arsimit dhe të shkencës, do të angazhohemi për një sistem modern të arsimit që është gjithëpërfshirës, cilësor, autonom, i integruar publik dhe privat, që ofron qytetarëve qasje në të mësuarit gjatë gjithë jetës në përputhje me nevojat e tregut të punës. Infrastruktura arsimore do të modernizohet dhe riorganizohet për shfrytëzim më efikas. Fokusi do të jetë në infrastrukturën e cilësisë në arsim, si në kabinete, sallat e edukatës fizike, laboratore, punëtori, biblioteka shkollore dhe infrastrukturë tjetër përcjellëse. Edukimi i hershëm është parakusht për zhvillimin e fëmijëve. Prandaj, do të punohet në zgjerimin e rrjetet të institucioneve të edukimit parafillor në çdo komunë. Për këtë qëllim, do të hapen klasa parafillore në gjitha shkollat e Kosovës. Për mosha 2 deri në 4 vjeç, qeveria do të investojë në hapjen e institucioneve të reja parashkollore dhe të krijojë partneritete publike dhe private. Shkollat do të kthehen në qendër për zhvillimin e komunitetit, duke përkrahur punën e aktivave profesional dhe shërbime profesionale si pedagog, psikolog, punëtor social, këshilltar për karrierë. Pastaj duke fuqizuar koordinatorët e cilësisë, duke stimuluar kujdestarët e klasave dhe duke përkrahur mësimdhënësit e përkushtuar. Drejtorët e shkollave do të kenë kontratë të përhershme. Performanca e tyre do të matet nga suksesi i nxënësve dhe nga suksesi i shkollës. Në shkollat fillore do të nisë zbatimi selektiv i mësimit gjithëditor, duke i përgatitur fëmijët me programe moderne në klube teknike, artistike, shkencore dhe sportive. Shkollat kështu do të shndrohen në qendra për aktivitete komunitare e rinore. Arsimi dhe aftësimi profesional do të shndrohen në barcin e kryesor të punësimit të të rinjve. Në klasën e 10 dhe 11, nxënësit do të angazhohen në mësim në klasë dhe në punë praktike në ndërmarrje. Në klasën e 12 do të krijohen të gjitha parakushtet për punësimin e nxënësve. Ministria e Arsimit do të krijojë qendra për punë dhe ndërmarrësi në kuadër të shkollave profesionale dhe qendrave të kompetencës. Shkollat profesionale do të marrin mbështetje financiare dhe profesionale për të plotësuar nevojat e tregut të punës. Në për gjitha qendrat e mëdha të Kosovës, shkollat e mesme do zhvendosen kampuset përbashkëta shkollore, përderisa hapësirat shkollore në qendrat urbane do të lirohen për shkollat nëntëvjeçare. Nëpërmjet kësaj mase do të reduktohet numri i nxënësve në klasë dhe rrjedhimisht do të ngrihet cilësia në arsim. Qeveria do të ndërmarrë veprimet e nevojshme për të siguruar gjithëpërfshirje në arsim për komunitetet jo shumicë. Do të punohet ngushtë me gjitha komunitetet për integrimin e tyre në sistemin arsimor të rregullt, përfshirë masat për parandalimin e braktisjes së arsimit. Do të punohet në profilizimin e universiteteve publike që janë të vendosura në regjone në një afat 3 vjeçar, duke parandaluar ofrimin e programeve të njëjta. Përveç kësaj, do të inkurajohen studentët për të drejtuar në programe të shkencave të aplikuara me punësueshmëri të lartë. Do të fuqizohet Këshilli Kombëtar i Shkencës
Do të miratohet programi nacional i shkencës, do të krijohet fondi për ekselencë dhe ulëmtime shkencore, si dhe fondi i përsosmërisë. Reformat arsimore do të mundsojnë integrimin më të mirë të nxënësit dhe studentëve me nevoja të veçanta, grupeve të pafavorizuara, komuniteteve, femrave dhe fëmijëve nga familjet në gjendje më të vështirë ekonomike. Në fushën e shëndetësisë, situata e krijuar në vend për shkak të pandemisë na imponon një qasje shumë të kujdesshme ndaj këtij sektori. Do të punojmë ndërtimin e një sistemi shëndetësor që është efikas, i mbështetur në resurse të qëndrueshme njerëzore dhe financiare. Reforma në sistemin shëndetësor do të ketë në qendër ngritjen e efikasitetit të institucioneve shëndetësore në gjitha nivelet, pastaj përmirësimin e infrastrukturës, funksionalizimin e sigurimeve shëndetësore, shfrytëzimin optimal të resurseve e kështu me radhë. Qendra klinike universitare e Kosovës do të decentralizohet, duke rritur autorizimet që kanë klinikat dhe duke krijuar institute të reja brenda kësaj qendre. Do të funksionalizohet spitali Podujevës dhe i Prishtinës për ofrimin e shërbimeve shëndetësore të nivelit sekondar, duke rritur gamën e këtyre shërbimeve dhe duke liruar çekukën për këtë çështje. Në politikën e jashtme, qeveria e jon e sheh miqësinë me SBA-n dhe integrimin bashkimin evropian si të pandashëm nga vetë ekzistenca e shtetit Kosovës, proces që promovon pozitën e Kosovës në aspektin geopolitik, shtetëror dhe ekonomik. Asnjëherë, më shumë se kohët e fundit, nuk ka qenë më nevojshme të theksohet se Republika e Kosovës ka orientim të qartë perëndimor në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe dhe me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Ne nuk kemi dilema të llojit me Amerikën apo me dikë tjetër. Për ne, partneriteti me Shtetet e Bashkuara nuk ka alternativë. Prandaj ne do ta rikthejmë zotimin ton 30 vjeçar, që raportet tona me SBA-n janë raportet e një miqësie speciale dhe të përhershme. Raportet bilaterale me Shtetet e BE-s, si dhe me Brukselin, qeveria e re do të ketë në thelb të angazhimit të saj. Do të punojmë shumë të bindim partnerët tanë evropian të lëvizin në drejtim të liberalizimit të vizave dhe integrimit të vendit tonë në familjen evropiane. Ne zotohemi për avancimin e agjendës së reformës evropiane në koordinim me BE-n. Në rrafshin ndërkombëtar, qëndrimi jon do të jetë në antarësim në organizata ndërkombëtare ku mbështetja e SBA-s është jetike dhe për t'i arritur gjitha këto synime, qeveria e Kosovës do të ndërtojë një strategji të qartë. Do ta fillojmë procesin e rishikimit funksional të shërbimit diplomatik dhe konsullor, duke vënë shërbim të vendit në aspektin politik, ekonomik, kulturor dhe akademik. Kapacitetet diplomatike do të përmirësohen me profesionistë dhe secila ambasadë do të ketë detyra specifike sektoriale për të promovuar në vendet përkatëse. Sa i përket dialogut me Serbinë, ne besojmë se dialogun mes të autoriteteve të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë për arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve mes të dy vendeve është interes jetik i Kosovës. Autoritetet e Republikës Kosovës do ta respektojnë në plotëni Kushtetutën e Republikës Kosovës gjatë këtyre bisedimeve. Dialogu do të bazohet në objektiva të qarta që duhet të arrihen nga kjo marrëveshje përfundimtare, pastaj çështjet që duhet të dialogohen, si dhe raportimi dhe transparenca e nevojshme gjatë këtij procesi. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njohjen reciproke në mes të këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë do sigurohet stabilizimi afatgjatë i shtetit të Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veriatlantike dhe në BE. Ky dialog kërkon një bashkërënditje të plotë në mes të institucioneve të vendit, sikurse edhe një unitet sa më të gjerë të mundshëm politik në vend, ku roli i opozitës parlamentare është i pashmangshëm. Në dialog duhet të jemi të gjithë së bashku, sepse përfundimi i suksesshëm është interes i gjithë skenës politike dhe i gjithë qytetarëve të Kosovës. Së bashku duhet të jemi edhe në Kuvendin e Republikës Kosovës, ku do të bëhet ratifikimi i marrëveshjes. Kuvendi duhet të luajë rolin mbikëqyrës,
duke angazhuar mekanizmat ekzistues parlamentar, apo duke krijuar mekanizma të ri në përputhje me kushtetutën për të mbikëqyrur këtë proces. Opozita duhet të ketë rol udhëheq në këta mekanizma parlamentar. Qeveria e vlerëson rolin e Bashkimit Evropian dhe të shërbas në këtë proces si të pandashëm. Prandaj të dyja duhet të jenë plotësisht përfshira si në arritjen e marrëveshjes, ashtu edhe në garantimin e zbatimit të saj. Ruajtja dhe fuqizimi i partneritetit historik të Republikës Kosovës me SBA-n dhe me BE-n është i domosdoshëm për të rrumbullaksuar me sukses dialogun e Kosovës me Serbinë. Të nderuar deputet, marrja e përgjegjësisë për udhëheqjen e qeverisë sot, kur raportet tona strategjike me miq ndërkombëtar janë lënduar nga një politikë populiste, është te sfiduese dhe kërkon përkushtim të madh. Fushata e pa precedent kundër administratës amerikane, me fyrje dhe linçime ndaj figurave kryesore të saj, si dhe përkraja për të nxitur perceptim anti-amerikan në vend, është dëmi më i madh që i ka ndodhur Kosovës në planin ndërkombëtar në këto 30 vite përpjekje për liri, pavarësi dhe demokraci. Kjo qasje duhet marrë fund përgjithmonë. Përtej kësaj, ju siguroj se qeveria e re nuk do të lejoj vetveten të bëhet sponzore e sulmeve ndaj medjave dhe personaliteteve publike që kritikojnë qeverinë. Kritiken do ta respektojmë si korrektor të veprimeve tona. Nuk do të jemi qeveri që godet institucionet e pavarura, por do të jemi ndihmës në avancimin e pavarësisë së tyre funksionale dhe vendimarrëse. Askush nuk duhet të ndjehet i kërcënuar nga qeveria e vendet vet, siç filloi të krijohet situata në vend në këta muaj të fundit. Vetëm ligjit duhet të friksohemi. Ne nuk do të jemi as prokuror, as gjykatës, e as krijues të dosjeve. Ato që do të bëjmë është çlirimi dhe mbështetja e institucioneve që janë kompetente për të vendosur ligjshmërinë nga grupet e interesit që dëshirojnë të bëjnë zap ato institucione. Vetëm një drejtësi e lirë dhe pavarur është përgjigja më e mirë ndaj parazisë. Të nderuar deputet, të nderuar qytetar, ka ardhur koha që njerë mirë të hiqet dorë nga politikat militantiste, përmes cilave politikanët ndahen në ata që shesin vendin dhe interesat e tij, dhe në ata që marrin të drejtën e Zotit për të udhëhequr si patriot. Kjo qasje përqarëse unitetit shoqëror e kombëtar duhet të marrë fund. Qeveria që unë do të udhëheq dhe kjo shumicë parlamentare që do të përfaqësohet brenda kësaj qeverie, do të nxjisë, mbështesë dhe prij një procesi jo të lehtë, por domosdoshëm, pajtimi e kthimit besimit në mes të forcave politike. Me një qasje pajtuese, ne do të rindërtojmë konsenzusin shoqëror e politik për sfidat që na presin, siç janë poshtja e pandemisë, rimekëmbja ekonomike, forcimi i rendit dhe ligjit dhe dialogu për marrëveshjen me Serbinë. Por, po ashtu, nuk do të lejojmë askënd të godas rendin kushtetues dhe themelet e kësaj republike, e sidomos ata që me apetite institucionale shfaqen kurdo. Ju garantoj se nuk do të lejojmë të minohet demokracia jonë me veprime parapolitike. Në fund, të nderuar deputet, lejoni të falenderoj edhe një herë ata që janë vijën e parë të përballjes me Covid, me këtë keqje të padukshme që ka goditur vendin. Po ashtu dëshiroj edhe një herë të kujtoj punëtorët e administratës shtetërore në të gjitha nivelet që mundësuan funksionimin e institucioneve në kohë pandemie, nxënësit dhe profesorët që gjetën rrugën e tyre për siguruar vazhdimsinë e mësimit, sipërmarrësit privat që nuk po heqin dorë nga puna duke gjetur format për të mbijetuar, bujqit që si vjet janë angazhuar si asnjëherë më parë. Dua të kujtoj edhe familjet e prekura nga pandemia dhe të siguroj se me krejt fuqinë do ju dalim në ndihmë tani dhe menjëherë. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës, Zoti e bekoft qytetarët e saj, Zoti e bekoft kombin tonë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, nderuar kryesuesi i seancës, tani do të lexoj përbërjen e qeverisë. Avdullah Hotit, kryeministri i Republikës Kosovës, Besnik Tahiri, zëvendës kryeministër i parë, Driton Selmanaj, zëvendës kryeministër,
Albolena Bale Halimi, zëvendës kryeministre, Goran Rakic, zëvendës kryeministër dhe ministër i pushtetit lokal, Hykmete Bajrami, ministër e financave, Besjan Mustafa, ministër i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural, Vlora Dumoshi, ministër e kulturës, rinisë dhe sporteve, Anton Çuni, ministër i mbrojtjes, Arban Abrashi, ministër i infrastrukturës, Agim Veliu, ministër i punëve të brendshme, Armen Zemaj, ministër i shëndetësisë, Selim Selimi, ministri i drejtësisë, Blerim Kuqi, ministri i ekonomisë dhe ambientit, Meliza Haradinaj Stubla, ministri i punëve të jashtme dhe diasporës, Ram Likaj, ministri i arsimit dhe shkencës, Skënder Reqica, ministri i punës dhe mjekërinë sociale, Vesel Krasniqi, ministri i tregtisë dhe industrisë, Dalibor Jeftić, ministër për kthim dhe komunitete, dhe Enis Kervan, ministër i zhvillimit rajonal. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Faleminderit, zoti Hotit. Tani pas ekspozees dhe paraqitjes së përbërës së kabinetit qeveritar nga ana e kandidatit nominuar për kryeministër, është radha e kryetarëve ose përfaqësuesve të grupeve parlamentare. Së pari, grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje,